Kur të plakësh, numër e ki gruën. Shoqes ja kom qitë banesën me veti. Ju këcen kanari kallaj. Nuset e sotit me bas qysh gjajnë. Varet te djali. Aty thuj shka dush, djali varet. Nusja është jabanxhi. Thujnë shka dojnë, pa qikë shpi s'ka. Se unë i kom ble dy banesa, kom zgjedh problemin me ku. Nuset sot ruhen, cigaren e pinë tinza pe vjerrive. Ka ftyrë, që ka ftyrë e run vetin, jo mu. Që qikat e mija, njona e pin, njona s'e pin. Pse kaq pozitiv? Kush po ta ndreq jetën? Qyre, gruja. Gruja ta ndreq. Gruja. Normal. Çka do të thotë gruja për juve? Gruja, po gjë normale. Kur të plakësh, numër e ki gruën. S'ka fëmija për veti. Çdo kun, jo veç te na. Aja kuptohet? Apo jeton me nusa ju, kallzom? Jo. Pse jo? Pse me, me t'i dhonë lak? Se unë i kom ble dy banesa, kom zgjedh problemin me ku. Sot ka ardhë koha me bo. Sa menon që i shkon problem me jetu me nusa? Ja, s'i shkon problem, se unë jam i vetëdijshëm, unë jam në kohën e po. të rejve. Po, ata janë punë, na jemi në pension. Dhe ty s'pas ka met pulla ndrydh me t'vjetrën. Ja, ja, unë veç me të re shkoj. Qysh e nuset e sotit? Nuset e sotit me bas qysh gjajnë. Qysh? Varet te djali. Aty thuj shka dush, djali varet. Nusja është jabanxhi, edhe s'ki shka folish. Çka pret ti prej nuseve tua? Po tash qyre, tash unë e kam një re. Po, çka pret prej resë? Asaj, aja është që në punë, djali në punë. Unë i kam dy vajza, dyjat janë jashtë. Fati jonë, se pa qikë s'ka shpi. Në të thënë shka dojnë, pa qikë shpi s'ka në goqit plak. I qika? Po dy i kam. Njënën në Zvicër e kam, tjetrën në Gjermani. Dje i kom përcjellë, në konë një 4-5 ditë, kanë ardhë me na vizitu edhe jemi knaq, si me evlat, ashtu. E, a t'ka mbet hatri, për shembull që s'jeton me djalë, e me re? Ja, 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 unë e vetë jam qaj që i kom thonë, plus minus, s'ka këtu. Edhe tonë janë habit me familje, me, unë kom thonë, për shka? Koha ka ardhë. I kanë dy djem, nipat janë si duhet, shkollë shkujnë. Që ju vynë privatësia dhe ty me gru edhe. Gjo normale na jem në gjithë, unë veç zidin ato. E gru sa i met hatri pak. Ja ty be, na që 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 ma tjetë me nona. Gratë, normal na shta gratën s'tham. Aja kuptohet, po unë nuk tham ashtu. E a do të me konë 50-50 gratë? Në qitë burra, qitë barabart. Ja, unë e qëret, të vajza tham 50-50, edhe s'ki shka foli, milione shoqes ja kom qitë banesën me veti. E, po të ishe lunë shumë. Po, isha kujtove, po, qa jam është shtylla jam. Ke vone në znerë, mja prish qefin. Po, ja, po shka, zëtë mos e pa, kur, vallahi, kur në jetë. A e ti? Dy herë, a në herë, gjo normale, ju dihet në fakt. Ju këcen kanari kallaj. Normal. E, a po më tregon kur i përcolle nuset, po më qikat kur i martove? Ja, jena, qyre, me të thonë drejtë më dhimen vajzat. Edhe jo veç të mijat, po më dhimen krejt. Se shpi që s'ka qikë, s'ka shpi. Ato ta garantoj. A mërzite, kallzom drejt, a u gëzove, kur i martove? Ja, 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 unë edhe jam mërzit edhe jam gëzu. Dyja, tha? Po, se e kum di që kanë shku në derë të mirë, kanë shku ku jetojnë. Ma madhja mos flasëm, ma janë shtet në veti. Kja vogla ka maru vjet shpi, pa ka ngushtu, e po dihet, po na jemi qashtu që s'e lëm edhe mu ngushtu. Jemi hala të fort. Po ke prind shembull, valla. Po, qyre tash, kush don me thonë, kallajo, me ditë ku a mira, ku a keqa. Ai që s'don kurgjo me gjagjin, s'ka kurgjo. E pse nuset sot ruhen, cigaren e pinë tinza pe vjerrive? Pse nuk e kanë qatë liri me pi cigaren shlirë për shembull? Qaja që ka ftyrë, që ka ftyrë e run vetin, jo mu. Unë për shka, unë s'e baj dam vetit, aja i ban vetit. Që qikat e mija, njona e pin, njona s'e pin. Boll ju më i kom thonë se kurrë se në jetë s'e kom pi. Po, aja e pin e madhja, thët babi, jam mësu, pe ke, e vogla, thë, ja, thët, du me ngu bo, jo, babën më se ngo, xhepin tanë, xhepi on shka. Jo, të sotit s'pi dojnë as vjerrin, as kunata. Aja, aja që s'o njeri, ta garantoj, ku dush qohen në botë, Në dukat, aja është e panjeri. Shka të flasëm këritëm. E atëherë, u konë koha që ta kanë guxu atëherë? Atëherë, u konë tjetër muhabet, se mashkujt kanë qenë tjerë, femnat kanë qenë tjera, kanë qenë... Tash po në gjo normale. Po, menon që dhe që liria tepërt në shtatë e gratë e... Ka ardha peshe, tash ka dalë për lidine. E Norve, a? S'ka, s'po për kon, s'kem shumë me fol. A kull është në shpeja gruja? Ja, komandanti. Tash unë tham, unë jam hala komandanti për krejt, po nuk tham ashtu si përpara, zot mos e ba. Unë jam me të gjithë. Ata me mu, unë me ata. S'ka? Ta s'ke qitë vaktin binare. Ja, ja, tash one, veç kimiki. Ata në Evropë nuk janë budallë që shkrujnë. Nuk thet moj men. Edhe kushtet ja pas Po gjë normale, krejt i ka. Të gjitha i ka, s'ka një baski mongu. Edhe në punë shyqyr, o, djali n'punë, o, dy fëmijë i kanë, i kanë të rritun, njoni 15 vjet, tjetri i ka 13, në shkollë ju shkojnë, këta, neve na kanë shtyllë në shpi, se në tash jemi pensionista, s'ka. E, a t'ka mbet hatri një herë diçka? Prej, Çka, qyre, që të Unë të tham që sot, pi treve edhe pi trive, është pak problem. Nuk i ligjikojnë si përpara se o ma i madhi. Më kuq, s'ka ashtu. Nuk ka të bërë gjagje, s'ka ashtu. Po, duhet me shujt. Mirë, mirë, po mirë. Trepçe, 1000 metra në tokë, unë s'jam kon bash në Mitrovicë, po jam kon në Obor dhe Kishnicë ato, ato minierat që janë ku po njësi Trepçë janë krejt ato, edhe kom punu pa ndërpre, edhe kur s'kom humbë ditë, s'kom humbë ato, familja ku shumë e vorfën, kom vujt për familja une. Edhe kështu që kom nejtën 43 vjet atje, pa ndërpre hiç. Pa ndërpre, kom banu atje një hotel, atë hotel ku i firmës, ato kemi hangër, ato kemi pi, ato kemi nejtën, kohën e lirë. Unë kam ardhë në shpi një javë qështu, në shtune, dile, festa, qështu. E tash sa po vlerësoni për kontributin që e keni dhënë edhe japni Qysh për çfarë kontributi? Poshtë këta Trepçës. Po? Sa po, po vlerësoni mirë për punën që e bëni. Tash nuk bëjmë kurgjone. Po, për që e ke bo. Po, e kena bo, po atëherë ka marrë shkau. Shkau na ka marrën. Na kemi punu, bu me, bu me, bu me, e ka ndërtu Beogradit atje. Ai na ka një rrugë, një rrugë e ka bon mesatare, ka bon një rrugë. Shumë dobt. Pak ma mirë se mësusa, milicisë, që të kena mund në një rrugë. Dikush krypunëtor, dikush mbikëqyrës, dikush ato. Edhe në fund fundit, na kanë qitë me 200 euro penzion. Tash ky tha Kurti, unë unë jam me Kurtin, me Kurtin jam unë studa. Ah, po, po është edhe për po parti. Po me të drejt, po me të kallzu drejt, pak na ka shkel, neve na ka shkel. Unë që tash i mora 200 euro në bank, ai ai a duhet me na qit bile, bile edhe ka 30 neve shkajm për 200 euro. S'e ka qitë asnjë, ja ka qitë, ja ka qitë grus tem, ja ka qitë grus tem, s'ka punu kërkun hiç, i ka pas 120 euro, tash i murë, sot i murë 150 euro, pa punu hiç kërkun. A unë e kom punu 43 vjet, edhe shkova sot e këqyra, asnjë cent s'e ka qitën, 200 euro. A po sheti pedeshe Kurtin për voteshe, po... Ja, unë, unë... S'ka qitë edhe bash mirë. Do sene, do sene që i ka bo Kurti, do sene që i ka bo Kurti, bashka burra nuk i kanë bo. Po, Se dul ma burra Albin Kurti, a? Po ma merr mendja mu se unë nuk nuk jam far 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 analist i fort. Po Kurtin pe që ka filluar me punu, do sene i ka bo. Ato që ka thonë dhe ka premtu e ka bo. Unë e di në Mitrovicë kum nejtë, ha? Mitrovicë unë kum nejtë, Mitrovicë atje, shkit, dhe që më qitë sytë shkit, që sot shkon shlirë, te në Leposaviq atje shkon edhe më larg.